Demokratët shqyrtojnë mundësinë për rritjen e tavanit të borxhit me shumicë të thjeshtë. Presidenti Joe Biden tha se senatorët demokratë mund të vënë në zbatim një procedurë parlamentare që synon miratimin e projekt ligjit mbi rritjen e tavanit të borxhit me shumicë të thjeshtë, çka do anashkalonte në këtë mënyrë kundërshtimin republikan. Kjo është një mundësi reale, u tha presidenti Biden gazetarëve jashtë shtëpisë së bardhë. Sekretaria e shtetit Janet Yellen ka thënë se nëse Kongresi nuk vepron, qeveria ka të ngjarë që më 18 tetor të mos jetë në gjendje të paguajë borxhet. Shkurja pranë kufirit që qeveria të mos ketë mundësi të kryejë pagesat mbar rreziqet e veta. Një mosmarrveshje lidhur me tavanin e borxhit në vitin 2011, të cilin Kongresi e zgjidhi vetëm 2 ditë para se të arrijë kufiri i Huamaris, shkaktoi një rënje të madhe të çmimit të aksioneve, si edhe bëri që për herë të parë në histori Shtetet Bashkuara të mos merrnin vlerësim maksimal për aftësinë e tyre për të paguar borxhet. Sipas rregullorës së Senatit, nevojiten 60 vota për ngritjen e tavanit të borxhit. Senati ishte ndarë 50-50 mes demokratëve dhe republikanëve dhe javën e kaluar republikanët i bllokuan dy përpjekje për të rritur kufirin e borxhit. Miratimi i këtij ligji me shumicë të thjeshtë do kërkonte ndryshimin e rregullit për të pasur 60 vota pro, pra filibuster, duke i mundësuar demokratëve që të anashkalojnë bllokimin e republikanëve. Por që kjo të ndodhë, duhen votat të gjithë demokratëve pa përjashtim. Borxhi aktual është në nivelin 28.4 trilion dollar.